Jemi përsëri së bashku, provokime të ushtrisë serbe në kufit të Kosovës. Është ky alarmi të paktën që ka vendosur vet Albin Kurti të bëjë me dije, teksa edhe ditën e djeshme është vënë re një automjet misterioz në kufi, ku deri diku ka prekur madje edhe vijën limitin darës mes Kosovës edhe Serbisë. Megjithatë, komente të këtij lloji, nuk është ky automjeti pra për cilin bëhet fjalë. Edhe fotoja që është bërë virale në rrjet sa i takon një provokimi, siç është konsideruar, të paktën edhe nga vetë zoti Albin Kurti nga ana e palës serbe. Por dua të ndalem tek pjesa se si është shprehur vetë qeveria kosovare, duke thënë se janë në gatishmëri të lartë pas këtij provokimi. Un jam në studio me zotin Aleksandër Çipa. Faleminderit shumë për kohën tuaj, Çipa. Është një egzagjerim nga ana e Kurtit apo realitet? Si realitet, përderisa një mjet i cili ka patjetër imazhin e njësisë karabinerisë serbe, është ka thyer atë që quhet një marrëveshje e cila ka filluar fillimisht në preambulën e 1244 në 1999 dhe që është relaksuar përmes një marrëveshje të kontrolluar ose më saktë mbikëqyrur nga Këshilli i Atlantikut, pra që është vendimarrës për çështjet e NATO-s në 2015. Dhe Serbia në akte të tilla, edhe pse në deklaratën pas reagimit zyrtar të Kosovës e ka përgënjeshtruar ose ka thënë që ka qenë thjesht një çështje e rastishme, ka një tendencë për të krijuar një tension permanent në marrëdhënien kufitare me Kosovën. KFOR-i është autoriteti i padiskutueshëm që e ushtron mbikëqyrjen e hapësirës kufitare midis Kosovës dhe Serbisë. Kur them hapësirës kufitare në gjithë vijën tashmë të shenjuar të kësaj, por jemi dhe në një kontekst elektoral. Ne dim që në Kosovë kemi zgjedhjet në 20 shkurt. Patjetër. Palët politike në Kosovë kanë nevojë që ta përdorin kontekstin e relacionit serbo-kosovar. Na është bashkuar në studio edhe zoti Ermal Asimja, faleminderit shumë për kohën sot. Por do doja të përshëndesja zoti Ramush Haradinaj, kreu në Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. Zoti Haradinaj, mirëdita dhe faleminderit shumë për kohën sot. Po ashtu falem. Përpara se të nisim bisedën së bashku, me ndihmën e regjisë do dëgjoj shumë shkurt një deklaratë tuaje në Parlamentin e Kosovës. Për me largu veterante, kategoritë e lirisë, mos me u përfshin paga e minimale, e ka vëjë lutëm Albin Kurti me Radojqicin. Po unë nuk thëmë me Radojqicin, unë thëmë me Vuqicin. Pra mos haroni këte. Edhe këtu dalta ajo që për i thëmë gjithoherë që Kurti o shpioni Serbis, o shnjeri Serbis. A ka akt ma transparent të trahtis se sa me u bo me armikun kundër ushtarëve të lirisë. Zoti Haradinaj, e dua të jem drejt për drejt me ju. Është akuzë apo fakt që Kurti është aleat i Serbisë, që janë bashkë apo që është spion i Vučićit? Veprimet e Kurtit e bëjnë atë. Pra, me gjuhën e popullit ton, argat, ky kryen punë të Serbisë. Sapo ju e ndëgjuat një punë që e ka kryer me ndihmën e Serbisë, lishtë serbe, ka votu ligjin për pagë minimale me votën e serbe për mos me i përfshije veterant në këte. Por nëse i shif një pun një nga një që i ka krye Kurti, edhe one nuk pëndalem të kjo e fundit të poshtrimi i ushtris Kosovës me situatën me ushimin, po për jo flasë se Kosova ishte në agjen të afqimit dhe antarësimit në NATO, ishte në agjendë të antarësimit në Këshillin e Evropës dhe po ashtu ishte në proces të përgatitjes së kandidaturës për BE, e që e përgëzoi Shqipërinë, se vërtet është histori për shqiptarët hapja kapitujve sot, Kurti me dinakëri e ka hjek Kosovën pra nga agjenda e antarësimit në NATO, në Këshillin e Evropës dhe nga kandidatura për BE. I njëjti njeri arriti me lanë edhe ushtrinë vetë pa bukë. U bo me serbët kundër ushtarëve të UÇK-s, pra të gjitha këto, 5 nga këto që i cekë ka para jush, vetë vetë ju të regojnë që ky polon bosh të Serbia edhe është i Serbisë. Më bëni një koment për qasjen e zotit Kurti me ndërkombëtarët, se ju shpeshere keni lidhur edhe me mënyrën se si ka acaruar apo ftohur marrëdhënjet.
Ja, ju thash ma herët, alatët tonë të sigurisë, Amerika, në ka dhonë rrugën si me ardhë deri të antarësimi në NATO, duke mos e ndërlidhë me krijimin e asociacionit, po duke ndërlidhë me veprimet që i bënë Kosova, po të arritë deri të dera e NATO-s. Kurti me Dina Kri i ka ikë kësaj agendet për bashkët kësaj kontrate, i iki pashtaj kontratës për këshillë të Evropës dhe vetë vetive premtoj asociacionin, nuk jemi askun në hartë të kandidaturës për bëjë jemi në sankcione. Kurti nuk është prit në Amerikë, në Departamentin e Shtetit, apo në Pentagon, apo ku do qofë në shpinë e barë, asë një herë gjatë qeverisjes ti, kurti se ka hapë derën e downtown, pra dheqës në Londër, apo nuk i ka arë, kurti vetëm në herë që është prit, apo është respektu, janë to multilateralet që procesi i Berlinit, disa agenda, që nuk buon bilateral me Kosovën, pa kurti e largoj Kosovën dhe dopsoj statusin ton dërkëntar, por dhe vlerën ton të alatët ton. Pra ju thoni që kurti nuk pritet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është fakt ky? Po, po është fakt edhe, jo vetëm që është fakt, po ndëshkohemi, për shkak që edhe ti, ndëshkohemi në vazhdimësi nga SBA dhe nga alatët tjerë. I drueni një mandati tjetër të Albin Kurtit, jeni për para zgjedhjeve, si e shikoni? Jo, nuk do të ketë më Kurti qeveri, pra do tjetë vetëm një kujtesh e keqe për Kosovën. Kosova është vend që ka një kalumet fështirë, edhe të tashmën se ka të lehë, por Kosova dinë me i bëhë zgjedhje të duhura dhe do të zgjedhë drejt në zgjedhje qeverin, pra nuk do të ketë qeveri Kurti më. E përmëndët më herët edhe thatë për situatën me Serbin edhe gjithë detajet e tjera. Unë jam shumë kuriozët të dimë ndimin tuaj personala. Ka vërtet aqë shumë tension sa që flitet në veri të Kosovës, po flisim për një makinë misterioze, automjet që ka qënë mbrëmjen e kaluar, Kurti vetë ka thënë se ka tension dhe mund të ketë një tjetër sulmë. Si e shikoni ju? Kurti edhe Vučić janë marveshe. To e kanë mekanizmin si me rëndveshë, me ndimu njëri tjetrin, sahërë që Serbia leviz trupa në Kufi, e Serbia shkuzon me e kalu Kufirin, asë njerë përshka këse Kufiri ruët për ushtarëve të Amerikës, edhe ushtarëve të NATO-s, së pari, pastaj prej policisë tonë dhe prej inqonët tonë të sigurisë, po të gjitha këto levizje bënë me ndimu Kurtin. Kër hupë Kurti po ena, bënë levizje Vučić. Kër hupë Vučić po ena, bënë levizje Kurti. Të gjithë këto dramat në Kufi, se i dëgjoj edhe ata në studiot të ju, atë kamionetën e tyre, tjera, tjera, të në skena që ne i dim, të praktikohen që 20 vjetë në interes të mbajtjes së gjendjes. Kështu si është, veçanisht mi a i Kosovës mundësin e eqës për para dhe i të antarësimit në NATO, kandidaturën në BE-s, pra me fillu kandidaturën dhe antarësimin e Kësillit të Evropës. Gjitha këto, pra, janë ushqim për Kurtin dhe Vučićin dhe këta ndihmoj një e tjetrin, sepse nuk besoj që Vučić ka minister më të mirë se sa Kurtin. Kurti është ministri më i mirë i qeverisë së Serbisë. Për fatkeq, ka plot njerëz në Shqipëri e Kosovë që nuk arrin me kuptue të vërtetën e kësaj situate dhe rreshtohen pas Albin Kurti duke menduar se po rreshtohen pas një shqiptari të madh që po lufton për më shumë suverenitet, më shumë ndërlig në veri, jo. Kushdo që rështohet pas një njeriu, është ka rështohet pas njeriu të Serbisë, ju lutem. Ju po më thoni që sa herë që ka nevoj Kurti e përdor për populizëm atë që ndodhë dhe veri? Jo, jo, është agjente Serbisë. Ky punon për Serbinë, ju lutem. Ky punon për Serbinë. Akademia e Shkencave të Serbisë, porosin e parë që e ka është, do të rikthejmë Kosovën nëse i armisojmë shqiptarët me përëndimin. Kurti po e kryin këtë dëtyrë, po e mbjellë, pra po e ushen një agent anti-përëndim të shqiptarët e Kosovës, anti-Amerikë. Si e rëndërit e liria, pandime në Amerikës nuk ishi marë, nuk e rëndë mendime në askuj tjetër, po staratëve tonë sigurisë NATO-s, aj që e donë Kosovën, aj që i donë shqiptarët, e ndihmonë Kosovën me më antarësu NATO. Nuk e largon nga NATO, nuk e largon nga latët e vetë të sigurisë, sot në botë vende shumë fuqishme, e masin sigurin e vetë me nivelin e mardhanit me Amerike. E Albin Kurti, pra një rivi Serbis, i përkeson mardhanit e venit ti me Amerike, ju lutëm. To du t'i shuaj shqiptarë
Përndryshe, ata që nuk i shohin vjekësh, janë shkurpamsh, ose nuk duhen t'ja din për fatin e popullit vetë dhe të venit vetë. Unë besoj që Kosovën edhe Shqiprinë do çdo shqiptare dhe në Shqipëri edhe në Kosovë. Po unë dua të... Mënyra si e dojmë ne vendin tonë shihet nga shkalla e sakrifices në kohrat e vështira për vend. Pra ne e dojmë, por shumica jonë të dashnin tonë e kemi si përfasore, edhe e kemi showbiz. Kosova nuk e ka luksin e showbizit, as populizmit, as lasdrimeve të individëve, por duhet të rrimë në shërbim të vendit ashtu si i takon dikujt që e do vendit. Nuk besoj që ka ndonjë njerëz, jo vetëm nga ata që po na ndjekin të dyve së bashku në këtë bisedë, por sidomos në studio që e vënë në dyshim se çfarë keni bërë ju personalisht për Kosovën. Në asnjë moment. Po nuk po flasim për atë pjesën e atëhershme, po flas sot. Sakrificë më të madhe, patriotizëm më të madh nuk ka. Se më ndërtu në Kosovë multietnike, bane me këtë shprehje, për shkak se alatet tonë hynë garant për ne, në mbështesin ne nëse i ruim të zotime të multietnicitetit, nëse di me i trajtu edhe pakicat në vendin tonë, dhe në ndimojnë me hynë në NATO. Nëse ne nuk di me e marë Kosovën kështu si është, me bo antarët NATO, ne jemi kunder vetë vete që lutëm. Ne po i qojmë post krejtë sakrificat e gjithë brezave edhe mundin e gjithë tjerve. Nuk u qojmë me i heshtë këto situata, kush i heshtë këto situata, kush e heshtë këtë damë që i përndohë Kosovës, ja shifë në Shqipëria me gjithë sfidat e veta, në rëndelisht e sfidat tjera, me gjithë atë sot u lafdru që tha kam rrive i bon reformat dhe i filloj hapin e kapitëve. Kosova që ka pas lafdatat më të maja në rëndelisht në Kosovë, më të maja, që ka pas vërtit... është në sankcione, këtë do më thuash? Ja, tani jem në sankcione. Pse nuk e shuhim te, edhe pse nuk dim me i dhonë emin e duhur? Më vret veshin pozitivisht që ju i përmëndni shumë ndërkomtarët, Unionin, Shtetet e Bashkuarat Amerikës e gjithë të tjerët. Ju personalisht, në takimet që keni pasu, qëfar mesajës keni marrë nga ndërkomtarët? Nuk është ashtu. Këtë është kësë kuptim kja. Unë u përmend fare ndërkomtarë, u përmend fatin e poplit tim, poplime dhe venim, nëse nuk hynë në NATO, është i reziku. Njeriu që i largon poplin dhe vendin tim nga NATO, është armik i poplit dhe vendit tim dhe është argati armishve të mi. Unë përjohëm se Albin Kuti në largon nga latët e siguris, nga ta të cilët janë jetik për sigurin tonë dhe rujnë edhe sot kufirin tonë me Shërbin, dhe për fatë kesh ka një që i besojnë qaj është patriot, qaj po bënë sovereniteti, se po zbaton rëndëlis, jo, ju lutëm. Aj po e zbaton agendën e Shërbis, largimit Kosovës nga përëndimi, nga latët e siguris, nga NATO. Cilat janë mesajët që ndërkomtarët ju ka dhe në takimet që keni pasur me ta? Të gjithë dunë me pa Kosovën të esë për para, dunë me pa Kosovën familje NATO-së, se është investimi madhe sigurisë Kosovë, rajoni, por nuk arrinë me bo përshkak qedeve ti, përshkak të agendës ti dhe mënyrës si punon kjo njeri, të gjithë dunë me pa Kosovën. Antarët fshidit e Evropës, kandidaturën e fillume për BE, kandidaturën pakten, por nuk arrinë me bo përshkak ti, nuk arrinë as investimet në Kosovë, Gjermani, tha Sarazin, dunë qedim investimet e ju, po për fatë kështa, përshka qedhë të juja tha investimet tonë apo shkojnë në Serbi. Dhe ju e dini që jemi në sankcionë dhe spërfitojmë nga fondet e BE-së. Qka ka të mirë për Kosovën nga një kryetar qeverie që ja bënë gjitha këto dome vendit vetë? Qka është e mirë e ti? Për qka është i mirë kjo njeri për qytetarin në Kosovën që lutëm? Ka të rejshur vëmënde një komenti juaj, ju jeni një person që keni pasur postet rëndësishme edhe të larta në Kosovë gjatë gjithë historisë do mos të viteve të fundit dhe ndaj më linë natyrshëm pyetja pas diçka e që kam lexuar në rjet edhe të komenteve që ju keni bërë për qasjen që Serbia ka ndaj Kosovës, por mbi të gjitha për Radojčić, ky emër që pa dyshim u bë akoma më shumë viral dhe i rrezikshëm pas asaj që ndodhi në Banjsk. Ju personalisht e keni njohur ndonjëherë, si e keni njohur, çfarë përfaqëson Radojčić dhe sa duhet i trembet Kosova? Kam punu me Radojčić në vitin 2018, në nënkryetari listës serbe, por në atë kohë, drejtësia kosovare, pra jo kryeministri, por ligji, e ka bashtis banesën e ti dhe e ka shpall person kërkim. A i ka ikë që nga 2018 nga Kosova, pra në kohën e qeverisë sime, edhe që atëherë pra nuk kam komunikim me të që farë do natyre. Nuk keni asë një lojë komunikimi. A përbën a i rëzik për Kosovën? A përbën lista serbe rëzik për Kosovën? Në kohën atëhershme policia Kosovës, pra e ka vizitue banesën e ti,
e ka pashti, se ka kërku e me arsye, pra ligji e ka pas arsye të veta, nuk ishte një person kaq i famshëm ose i rrezikshëm, paktën nuk ishte marrë pjesë në bazë djenisë tonë në çfarë do aktiviteti luftarak apo me armë apo çfarë do qoftë tjetër. Tani po hetohet se ai është qëndron pra pasulmit terrorist në Banjsk dhe po ashtu prapa e veprimeve destabilizuese për Kosovën. Po, armisë qojnë këry, kur e din kush e udhëheq vendin, nëse ke udhëheqa si këto që kem ne, çdo kush të provon me na rrezikojë lutëm. E fundit, zgjedhjet janë shumë pranë, kë keni aleat, me kë bëni koalicion, me kë shkoni në këto zgjedhje, si a dilni ta mundni Kurtin? Kërin e krijon opozita, pra e krijon opozita, Alianca ka ndërtu një koalicion rrëdhë vetës në kërashtun, me disa parti tjera, me Nisën e disa parti tjera, po qeverin e krijon opozita. Mund t'je kryeminist e jashtëm i vendit, po nëse jo unë, mund t'jetë njëri nga kolegë pra nga opozita. Marrëdhëniet tuaja, personale, por edhe partijake me presidentën e Kosovës, çfar note kanë sot? Nuk kemi shumë marrëdhënie, ajo është në funksion, është presidenti i vendit, e hetojmë një ndryshim në qasje të saj nga Kurti, edhe pse shumë i vonum për fatkeqë, është dashë ma herët ajo të distancohet nga trajektoria që ka Kurti, sepse është e dëmshëm për vendin, me gjithë e mirë presim edhe tani distancimin e saj. Të falenderoj shumë, zoti Haradinaj, për kohën sot. Edhe të përshëndes, faleminderit. Ermal. Unë jam. Tije, fatjetër që tije, po. Më bëmë për shtypje, sa shumë përdoret për populizëm, ndo njëherë, në Kosovë, nga kushdo, një makinë që afrohet në kufi, është vërtet rrezik, apo është jam unë dhe po ju mbroj unë, rinit qëtë? Zakonisht në rastet të tila, kur kam djeshmëri shumë të lartë, çdo element shikohet me shumë vëmendje, nga të dyja palët. Dhe pala që mund të dërgoj një makinë, është plotësisht e vetëdijshme që gjithçka që ndodh aty ka një simbolik shumë më të fortë se sa thjesht dërgimi një makine, se nuk është se do pushtohet Kosova me një makine ose do prishet trendi. Por nga ana tjetër, veprimet tila kanë peshën e tyre simbolike. Nga një herë bëhen thjesht për testuar, nga një herë për provokuar, është vështirë ta mendosh që janë thjesht pak kujdesira. Të dyja palët janë vetëdijshme shumë ke kjo pjesë, aq më tepër që marrëdhëniet aty janë të tensionuara prej kohësh, që përmbarimit luftës gjithsesi, kështu që janë gjëra për të marrë parasysh. Nuk janë veprimet, është vështirë mendohet që janë veprimet rastishme ose gabime teknike. Ju e shihni kështu? Krenar, po, përfundojt, lutem. Jo, kaq. Krenar Shalën e kam në këto momente në një lidhje direkte, po ashtu Blerim Cana, i faleminderit shumë të dyve për kohën. Krenar, përshëndes. Për para se të kaloj dhe të hap bisedën edhe me ju, doja në fakt të bëja dhe një pyetje në studio për Çipën edhe Ermalin, në lidhje me mënyrën se si mundet të kthehet, ose a ka gjasa të kthehet në një vatër problemesh, incidentesh, veriu i Kosovës për para zgjedhjeve. Kujtojmë personat që jetojnë aty, kujtojmë mënyrën se si lista serbe është e përfshirë dhe ka një farë reputacioni. Po, egzistojnë premisa për të pasur incidentet vogla, por jo si dikur. Tashmë ka një autoritet të vendosur në mënyrën më të pakrahasueshme me periudhën e mbarshme. Autoriteti i institucioneve të Kosovës aty është veprus, nuk është determinus në kuptimin si që imaginojmë ne, por është dominus. Më herët nuk ka ndodhur një gjë e tillë. Në kushtet e situatës elektorale në cilën është Kosova, aktorët politik mund të përdorin këtë gjë, dhe praktikisht edhe këtë unë e shoh brenda kontekstit politik, pra prezencën e një automjeti me karabinier të Serbisë. Duhet kuptojmë gjithë që edhe nga ana tjetër, nga ana e palës sërbe, situata është pak problematike. Në nënshkrimi i CEFTA-s, i marrëveshjes sa i shumë të diskutuar prej palës në samitin e Berlinit dhe kryesisht prej palës sërbe, është një lloj sfide për Vučićin dhe që i shkakton edhe problematika në realitetin e brendshëm politik të Serbisë. Kjo është një tërheqje pas. Nga ana tjetër, kemi të bëjmë me një situatë që zhbën të ashtu quajtur një projekt rajonal që ishte i Ballkanit hapur. Dhe prevalimi i marrëveshjes së CEFTA-s që në rastin konkret është nën mbikëqyrjen e samitit të Berlinit,
e ndryshon kaun e shumë çkaje dhe po ta shikosh mediumet në rajonale dhe sidomos ato ndërkombëtare këtë gjë kanë sjellë në fokus në orët e fundit. Ballkanin e hapur, duket si një ëndër e largët tani Ballkani. Po nuk ekziston më, është përjashtuar si projekt, vetë protagonistët e kanë refuzuar vijimsinë e tij. Herman? Zakonisht lëvizje të tilla ose marrëdhëniet si thosh midis Shqipërisë dhe Shqipërisë, Kosovës dhe Serbisë janë të ndikuara thellësisht nga politika e brendshme e dy vendeve. Sidomos në rastin e Serbisë, por jo vetëm, e pamë edhe rastin konkret, për shkakun zoti Aradinaj ka interpretimin e tij për ngjarjen dhe është e qartë që çdo gjë që ndodh, përfshi dhe elementet vogla, interpretohen në një kontekst të caktuar. Gjithë lexojnë ndryshe gjërat, sidomos në politikë. Patjetër, kështu që por shikoni se kjo është pjesa interesante, nuk kemi një interpretim në blok nga të dy vendet, kemi interpretime të ndryshme. Do të thonë se kemi në të dyja situatat, dhe në Kosovë, edhe në Serbi, patjetër ke një grup që është në pushtet, ke një grup që është në opozitë. Kështu që shpesh veprimet e tilla synojnë që ta reinterpretojnë kontekstin, synojnë që të rrisin pesh politike, të rrisin vota, natyrisht, përmes kalkulimeve që bëhen. Serbia ka traditë të fortë të përdorimi elementit nacionalist. E mos harrojmë që edhe personazhi më le të themi më i errët i historisë moderne të Serbisë, Miloševiçi, del në skenë pikërisht përmes nxitjes së kartës nacionaliste, një aparatçik që nuk është se kishte atë peshën nacionalizmi në Ballkan kryesisht, po sidomos në Serbi kur thua atje Ermal pastaj. Shet, patjetër që shet, po shet më tepër, jam i sigurt që po të marrësh edhe ti sondosh, ti studiosh me psikolog ose matematikën e të vërtetës politikanët e Ballkanas në përgjithësi, do shikosh që nacionalizmi nuk është realisht i rëndësishëm për ata. Në më tjetër gjë thuhet. Tani shet edhe në Evropë, jo më në. Patjetër. Ne kemi Austrinë, partitë e profilit. Jo vetëm. Jo vetëm, por gjithsesi po të thënë Greqinë që e kemi fshinjë këtu, është gjithashtu. Po jo në nivelin ballkanik. Sot ai që sa vëmendje sa i kushtoi Belerit, unë nuk e di. Se çfarë lloji i Ballkani e ka këtë lloj specifike, njerëzit janë shumë më të ndjeshëm ndaj tezave nacionaliste. Kështu që rrjedhimisht gjithçka që bëhet tek sa është kërcënim, sa është show, sa e dëgjohet zoti Aradinaj, tha showbizta, duan ta shesin. Akuzat, akuza ekstreme që bën zoti Aradinaj ndaj zotit Kurti. Këto janë të kujtojnë periudhën e tranzicionit tipik të Shqipërisë, kur akuzoi njëri spioni greku, tjetri spioni turku, tjetri spioni italisë, etj. Etj. Dhe këto janë akoma. Kjo është një gjuhë e njohur në rajonin tonë. Sot ka një avantazh zoti Kurti në raportin e brendshëm elektoral, sepse tha do ta fitojë opozita qeverinë. Në fakt, po në qoftë se sikundër thuhet edhe të paktën komentojnë si në Prishtinë e kanë të përditshme një koalicion të mundshëm midis PDK-s edhe vetvendosjes, çfarë do të ndodhi? Pra, këto janë gjëra që janë të thjesht konteksti elektoral në cilin ndodhen, është jemi në kulmin e fushatës në një lloj kuptimi, janë si, jam shumë se si 4 muaj. Si diplomat, zoti Canaj, përgjigjen jo dhe aq të lutem, diplomatike, është një lloj win-win situation për Kurtin edhe Vučić, fakti që një automjet kalon në kufi, Kurti e përdor si kërcënim, Vučić andej tregon veten e tij se sa i fortë është, po ta them më në mënyrën më të lehtë mundshme. Po tash të jemi ne gjithë e dim të jemi mësuar që fakte kështë gjithë gjë, ma dje dhe një moshkojnë kër është mundohet të përdoret për konsum të brendshëm, por natyrisht që Kosova ka dhe përvoj të keqe me këto hyrjet e sërbëve afër kufirit, po edhe brend, futjen e tyre brenda në kufi, le dim rastin me policët, vitin e kaluar, por jo vetëm me policin e vrar, por edhe dy apo tre polic që u marrën faktikisht peng. Është një farë, ashtu të them, preventive, të cilën e përmend Kurti, ndoshta edhe me të drejtë. Mirë, po tani jemi edhe një fushat zgjedhore, mos harrojmë edhe këtë fakt, dhe faktikisht çdo gjë pastaj mund të përdoret edhe për të prekur atë farë sentimentin nacional, sikur që u përmend edhe në studio brenda, që është diçka tipike ballkanike. Kështu që po mund të jetë win-win situation për të dytë,
Por buçisë. Shikoj, edhe kaq, edhe kaq po themë deri diku show nuk është se janë, se në fund të ditës nuk është se shkuara ka treguar që vetëm afron një automjet edhe largohet. Më afërta Banjska, më afërta mos harrojmë në asnjë moment të se Banjska sigurisht mori vëmendje, po përpara Banjskës ishte rrëmbimi i tre efektivëve të policisë. Pra, nuk është se po bën aq shumë show Serbia, pavarësisht se sy të pak të ndërkombëtarëve ndonjëherë mbyllen. Pikrisht, është ajo që ka ndodhur përpara dhe që neve duhet të na bëjmë më vigjilent dhe më të kujdesshëm, por në anën tjetër nuk duhet të harrojmë edhe faktin kush është garantues dhe përgjegjës për sigurinë e asaj pjese dhe të kufive dhe dhime dhe cili është rodi i policisë së Kosovës. Tani, më shumë e kam problemin me, në këtë rast me qeverinë e Kosovës dhe me Kurtin. Unë mendoj që Kurti do duhej më shumë që tjetë më i afërt dhe më bashkëpunues me personat përgjegjës ata që janë garantues të sigurisë, për shembull KFOR-in, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e shoh pastaj është kjo pjesa ku ai del në media, ku zakonisht flet për luftën, për rrezikun që i ka nosur Kosovës e krijohet përshtypja që për të dashur që t'i mbuloj dështimet në pjesët tjera, atëherë ai që nga fillimi ka folur për luftën. Mendoj se ati do t'jesht një koordinim më i afërt me partnerët, një bashkëpunim edhe politik më i mirë me ta, dhe jo që ne të shkojmë si kur tani, për shembol, deri në fond të provojmë diçka, pastaj të tërhiqemi nga të gjitha ato të cilat i kemi marrë, dhe të mbesim pa asgjë. Si kështu na iku Këshilli i Evropës, kështu në, po na ikin thuaja të gjitha çështjet, që i bie që automatikisht Albin Kurti po bën edhe show në këtë fatkeqësi, në këtë rrezik. E kam një ndjesi që Krenar Shala nuk është dakord me një pjesë të gjërave. Ai s'është dakord ku. Ja ta dëgjoj Krenarin, mos ta paraqyjojmë. Krenar, për çfarë pajtohesh dhe jo në çfarë dëgjove deri tani? Po patjetër në kuadër humori gjithçka. Janë një mori çështjes që për të cilat ekzistojnë kontradikta rëndon në një shoqëri të lirë dhe demokratike dhe kemi teza të ndryshme të cilat ne për të qenë të përfshirshëm duhet t'i mbrojmë me argumente. Kuptohet që e vërteta nuk ekziston, ekzistojnë vetëm perspektivat, megjithatë një perspektivë merë, nëse mund të them ashtu, epitet të fuqishëm, nëse ne mbështesim sa më shumë argumentet të fuqishme. Zoti Icanaj preki një mori çështjes, por vetëm disha të them që Kosova i ka shënuar disa suksese, për kundër që ka kritika asaj përket në thojzja izolimit të saj. Në kohën e qeverisës Kurti është bërë liberalizimi vizave. Po, më kuptoni. Nuk është izolim liberalizimi. Po pse, do t'ja njohësh individit apo shtetit? A erdhi koha, erdhi momenti, apo e arritja i vetë? Pse e bën të ndarjen? Momentin në politikë nuk vije kurrë për sa kohë ju nuk punoni për ta bërë ato që të vije. Nuk vije momenti asnjëherë. Sikur ne të mos luftoni në vitin 1999 dhe paraprakisht të mos organizonim rezistencë të armatosur, kur nuk do të vinte momenti? Apo jo? Po ashtu, ne jemi për pjesë e shumë organizmave, nuk janë ata multilateral, janë informal, me qëta te e kanë pishën e tyre të veçanë, sepse aty më tjithën të azëm grupi kontaktit për mbrojtën Ukrajinës, ose grupi i shteteve ku bëjmë pjesë për në luftën kundër ISIS-it, apo forumi të cilin e ka krijuar presidenti Biden për demokraci. Pra ka një mori organizmash ku Kosova merë pjesë në mënyrë të barabartë. Së fundi, Kosova arriti që ta imponoj qëndrimin e vetë që unë miku më të mos jetë përfaqësuesi jon në CEFTA, përkatësisht në procesin e Berlinit, sepse CEFTA dhe procesin e Berlinit me kodë të shkrien, sepse e kanë të njëjtin qëllim, me që dhe atë arriti që ta imponoj partnerve që Kosova të përfaqësohet përmes institucioneve të saj. Pra, duke i marë parasysh këto argumente, si mund të konkludojmë që qeverisja Kurti i ka prishur
marrëdhënies me... Sepse, ja të themu, ja të të ndimoj. Vetëm një moment. Shala, një sekond, se unë e kuptoj që ti do më numërosh të gjithë sukseset e Albin Kurtit. A është fakt? Jo, patjetër, në rregull. Nëse do të numërosh të suksese, numëroj, për mua asnjë problem. Jo, jo, të vërtetat. Por për të mbështetur atë, të vërtetat, po një e vërtet gjithashtu është që jeni nën sanksione. Dhe kush mban përgjegjësi? Pse duhet që në masa? Pse duhet që Bashkimi Evropian dhe ndërkombëtarët të vendosin masa për Kosovën në një moment kur ishte Serbia ajo që sulmoi Banjskën? Këtë pyetje unë me shumë dëshirë do t'ju përgjigjem, por kjo pyetje i shkon në burokratëve në BE që së pari nuk kanë arritur sukses që 10 vite. Kur far suksesi përmes lehtësimit të tyre nuk kanë arritur që të bëjnë sa i përket dialogut me Serbinë. Së treti, ka një mëri shtetësh në Bashkimin Evropian që e përkrojnë Serbinë. Kur ka sukses edhe rregullohet çështja vizave, e ka suksesin Kurti. Kur ka masa dhe sanksione, quaj si të duash, është faji i Bashkimit Evropian. Shumë pak sekonda publicitet, do kthehemi ta diskutojmë prapë bashkë. Jemi rikthyer edhe për pak minuta do të flasim për Kosovën për të kaluar pastaj tek vatra e nxehtë ajo mes Izraelit edhe Iranit në një moment të dytë. Por fillimisht do doja të pyesja pak Ermalin lidhur me vatrën e nxehtë në lindjen e mesme. Rusia-Ukrainë vijon, Vučić shfaqet në një stadium në ndeshje futbolli me flamurin e Rusisë, pasi vjen nga takime me Bashkimin Evropian. Çfarë gjuhë flet Serbia sot? Është gjuha e votës. Gjua e presionit, bashkësi se kjo ka të bëjë më tepër me presionin diplomatik se sa me votën e brendshme, se besoj që serbët në tërsinë e tyre kanë, le të themi, një lloj mbështetje dominuese më të madhe për Bashkimin Evropian ose të paktën një gravitet drejt Bashkimit Evropian. Pavarësisht se mund mos jetë populli më pro-europian i mundshëm Ballkan, këtë vend vështirë na e marrë njëri neve. Por nga ana tjetër është e qartë që Serbia këtë lloj karte ka mos them shekuj që e luan, vazhdon ta luajë edhe sot, edhe patjetër. Funksionon sepse nuk ka të bëjë shumë me atë se a e luan apo se luan ti kartën, ka të bëjë edhe me situatën gjeopolitike dhe kush je ti që e luan. Serbia nuk është faktori pa rëndësishëm në Ballkan. Është një faktor që ka rëndësinë e vet. Që sot ta bënte çfarë përfaqëson dhe çfarë nevoje ka mund nga ti? Patjetër. Patjetër, se e njëta logjikë është edhe me për shembull me Hungarinë. Hungaria ka një pozicion të veçantë. Është brenda aleancave europiane, euroatlantike etj. Nga ana tjetër mban një pozicion të çuditshëm në thonjza, dhe duket qartë që edhe vetë Europa dhe Amerika nuk kanë çfarë të bëjnë një gjë të madhe. Është aty brenda dhe mund të ishte shumë kollaj që Europa thjesht i mbylli derën edhe në një farë mënyrë ta izoloj. Por nuk e bën këtë gjë. Sepse e di që një situatë e tillë thjesht do ta shtynte një vend. Po flisnim për Hungarinë, po shumë mirë mund ta mendojmë potencialisht edhe Serbinë në këtë rast, mund ta shtysh në krah të kundërshtarit tënd. Dhe kjo është karta që serbët e luajnë. Nëse ju smundoni në Europë, unë shkoj tek Rusia. Patjetër. Dhe nuk është kartë e parancishme, është një kartë që Serbia e luan dhe flasim pak për efektin dëmin, sepse është e frikshme për Europën, sepse vjen. Është e frikshme sepse fut ndikimin rus në shumë pranë zemrës së Europës. Është pak më e përkëdhelur se ç'duhet, Çipa? Po, Serbia po është e përkëdhelur. Në ditët e sotme kurisjet e mëdha gjeopolitike janë edhe të më të shumë fishta. Nuk është çështja vetëm tek Rusia që ka një konflikt të hapur me Ukrainën, por është tek efekti malinj që ka ndikimi i Rusisë mbi hapësirën slave të Ballkanit, dhe këto kanë edhe një koordinim projektesh gjeopolitike me Kinën. Qasje që ka raporti midis Serbisë edhe Kinës, apo Hungarisë edhe Kinës, është një raport që e shqetëson aleancën e perëndimit dhe në mënyrë të veçantë Evropën sot. Kjo bënd mundur që shpesh, këto interesa mund të hapin vatra të reja, konfliktesh, tensionesh, të përdorin çështjet e pasgjidhurat hapsirës gjeopolitike në mënyrë të veçantë në rajonin tonë, dhe si që shohim sot, këto tërheqje tentojnë që të sfidojnë gravitacionin gjeopolitik klasik po i quaj të kësaj periude, në atë ndikim që ka Rusia mbi pjesën slave në të njëjtën kohë
Turqia për interesat e veta e ka në rajonin ton, dhe ne jemi në atë hapësirë që kërkojmë një ekuilibër duke koordinuar këto projekte geopolitike, se këto janë projekte geopolitike në kushtet e shembjes së të ashtu quajturit rend global. Dëgjova zotin Haradina edhe më tërheq vëmendje një koment kur tha qëllimi, plani i tyre është të ndajnë shqiptarët mes vetes. Është plani i kurt. Ky është një konstatim. I kundërshtarëve shqiptarëve dihet ajo. Prishin shqiptarët me perëndimin. Saksa kjo që për shqiptarët s'ka nevojë më. Në fakt ai referoi politikës së Haradinës, së kryeministrit Kurti. Është vërtet. Jo, është vërtet, nuk është vetëm për shqiptarët, është përgjithësi, por megjithatë shqiptarët është edhe më vërtet. Po kjo është platformë e doktrinë serbe ndaj shqiptarëve. Po, përçar mes vetes. Ajo është e formalizuar në akte. Është e vjetër sa jeta për çfarë sundota. Jo, kjo është e formalizuar, jo më kot ju referua se është një dokument autentik, madje funksional në Akademinë e Shkencave të Serbisë. Kjo është e njohur, nuk është se po themi diçka të re. Si është kërkoj ndjes, po jam i angazhuar në vetë. Okej, po. Po mirë, mund të na prezantoje se që nga shumë interesante. Ska lidhje fare me luftën dhe me temën. Kjo është Gjendi. Okej, shumë interesante. Po, nga regjia më thonë që ta ngresh pak se nuk e shohim dot që ta prezantojmë, nëse se ke problem. Okej, e përshëndesim nga studio, me qënë se u bë pjesë edhe programit edhe panelit. Edhe lajmë dite. Po, edhe lajmë dite, po. Të ndërprejo se ti në fakt Krenar, po flisnim nga Ramush Haradina, e kupton ku kaluam? Sa e zbute temën, kaj shumë. E sfidoj. Tani, mua nuk mu vjen të të pyes, Krenar, për Kurtin. Për të ardhme, për fëmijë tanë. Më fëllë pak për të ardhme në Kosovë, se për Kurtin së të pyes do të me fëmijë në kra. Jo, do pyes pak... Po, për këtë që flisja, dhe me Ermalin, po. Po, kërkoj ndjes. Të them të drejtën njëra ndër arsyet pëse kam përkruar ndryshimin, apo nëse mund të thema ashtu revolucionin e but në Kosovë në vitin 2021, është edhe përshka këti idealojit që për që të pronë me. Pra, ndryshimi ka qeni në vëshëm, kemi shumë gjërat të cilat janë duke shkuar mirë, më apa të sigur të nga dalë, me zhëta të edhe sfida ka, soj përket siguris, sidomos soj përket siguris, soj përket fushës e arsimit dhe soj përket sektorit të drejtsis. Por, vullnet ka dhe pësëj që do të tejkalonë edhe ato gjëra me ku. E kuptoj. Krenar, mos të të marrë më shumë kë? Se ke angazhim më të rëndësishëm. Ska problem, mund t'ju përgjigjem. Okej, dakor. Ta pyes pak edhe zotin Canaj. Zotin Canaj, ju a që jashtë për me Krenarin në këtë moment, sa që ishe pak minuta më parë. Ja, në zbute. Në zbute gjithë atmosfera. Të lutem. Vetëm se të thuash për hirë të kësaj gjeneratë dhe për krahi këtë leadershipi cili na fut në sankcione, atëhere o nuk jemi duke parë diçka mirë, o është duke në ndollë diçka. Bëri përshtypje ajo që u përmen, përkatësisht pozicioni i Serbisë, Vučić me flamuri me Rusisë, etjere, etjere. Nga njerë krijohet përshtypja dhe shtrohet pytja mos edhe Evropës po i konvenon kje. Pse po e them këtë? Në qovë se ndalimi dhe i shikojmë marvënjët e Serbisë me Francën, për shembët ku Serbia blen nga Franca disa aeroplan, por njëkosisht i ashet Ukrajinës një 19 mikë të cilët i kanë mbetur. Në anën tjetër e shofim ambasadorin Hild në Beograd, i cili thot që në këtë kontekst Serbia është me afër NATO-s dhe se sa Kosova. Dhe thot, Serbia është në një farë pozicioni të cilë dhe ndoshta e ka marrë një rol të cilin po e luam mjaft mirë duke i konvenuar asaj dhe duke e ashtu të them reguluar pozicionin e saj. Dhe tani problemit të cilin ne e kemi si Kosovë, po flasë si Kosovë, për shkak se Shqipëria mund të them lirshëm, që ndërkombëtarisht qëndron shumë mirë, deri më tani e kemi parë në disa raste. Është në Kosovë është problemi i dijes dhe kompetencës për rreshtim të duhur. Tani,
shpeshherë krijohet përshtypja, okay, çfarë po duam ne, çfarë orientimi do të mbajmë ne, a do të mbajmë orientim perëndimor, apo do të kthehemi disi si ka lindja, kur i shohim pastaj edhe këto fare disa rryma religjioze, të cilat nuk janë fatbarsisht ende as të forta, por me gjithatë, janë si duket Kosova është bërë një mikst i gjithë shkaje dhe Albin Kurti pastaj po merret me vetë vetën, jo me gjeneratën e ashme dhe me të ardhmën e fëmijëve si duket dhe nga ajo që kemi parë, për shkak se po të ishte ashtu, ushtria jo me siguri që tani do të kishte bukë. Ska bukja. Po të ishte ashtu, me siguri që nuk do të flitej atë shumë për korrupsionin dhe të korruptuarit, për deri sa Albin Kurti ka fituar zgjedhje duke mashtruar se do të luftoj korrupsion. Do të thotë gjithë shka, apo, më e rënda dhe më e keqja, tani e kemi këtë aferën zdravo që për çdo ditë na dalin detaje të reja. Detaje të reja, do të thotë gjithë shka. Nga Albin Kurti ka qenë e koordinuar me listën Srpska, për deri sa parti tjera shqiptare kanë bërë se hirë dhe madje, i ka linquar, i ka fyer, i ka ofenduar. Edhe një fakt mos të harrojmë, po të ishte Albin Kurti ai që do të krijonte një perspektivë për gjeneratën e fëmijëve, ta anë me siguri që nuk do t'i kishte 5 shkelje kushtetuse, qeveria e ti. Okej, shiko, Canaj, se unë e di që ti mund të flasësh gjithë ditën për fakte kundër Kurtit, po ta dëgjoj dhe komentin e Krenarit, se nuk është se kam minuta që të numërojmë të pesta ato që the. Po, Krenar, për para se të falenderoj. Të lutem, më konkretisht për çfarë çështje? Më konkretisht për çështjen që të pash që reagove edhe me mimik, po besoj nuk e kishe nga personi i rëndësishëm që e duke mbajtur në krah mimikën, por nga ajo që dëgjove për Albin Kurtin nga zoti Canaj. Fakti i po themi të gjitha atyre shkeljeve apo edhe problemeve të cilat bashkërenditi? Së pari, ka prej fillimit e kam ditur që do të ketë skandale, sepse kur edhe në vendet më... Po do t'i ketë ndikim dhe feedback, po themi, opozitës pozitiv të gjitha këto skandale që dalin për Kurtin në zgjedhje? Nuk e besoj, sepse njerëzit janë kanë arritur betije aq të lartë, sa që e dinë që edhe në Norvegji apo në vendet skandinave ku konsiderohen shtetet më pak të korruptuara në botë ka skandale. Dhe unë nuk besoj që njerëzit kanë pritur që ne do të takimi një qeveri pas skandale. Për kundër që janë skandale... Nuk të flasë për skandale, Krenar, të flasë për hajni klasike. Pra, qëllimi nuk ka qenë me pru një qeveri, pra nga qeveri se ku i kanë po 5 skandale në dit, e me pru një qeveri që ka 0 skandale, për qëllimi ka qenë të pak të 10 her apo 20 her ma pak skandale, gjë që ka ndodhur. Qëllat janë ta skandalet e qeverive të kalume dhe të ertë? Nuk besoja që do të ndikoj në votuesin apo votuesin e Kosovës. Së dyti, opozita ka problem me kredibilitet. Pra dhe nëse... Besueshmëria, pra. Çfarë alternative ofrojnë ata? Po pra, ajo është shumë e rëndësishme. Qytetarët nuk votojnë vetëm për të mirin. Nga njerë votojnë edhe për atë të keqen më të vogël. E kuptoj, mirë se sot nuk është gara fair, sepse i ke zbutur gjithë panelin, Krenar, edhe dy herë që u tregua pak zoti Canaj jashtë për të bushi jot në krak se në të kokën, që zoti Canaj qeshte dhe unë biste pastaj. Pikrisht për shkak të ati fëmijut simpatik aty, a jo kur po është dëgjoj Krenarin, duke folë, po e shofat mija aty, edhe po e disë ku të bishenë, edhe ku jemi është si prind ka përgjëtësi pak. Krenar, para se të falenderoj, djali ytë e ka dalje në parë në media? Po. Okej, do të aketë kujtim, kam përshtypjen që kishe këtë debat me zotin Canaj, të përshëndes, falimderit shumë. Përshëndes. Ua, fare, ishte shumë e bukur, surpriza me bukur e ditës. Kam kaluar nga Egli Asanit e Ramusha Radinaj, pasaj kalomat e Bebushit, ishte shumë kënajsi për mua, falimderit. U bëf trem si Ramushi. Falimderit edhe ju, zotit Canaj. U hap moda tani. Tani të dalin të gjithë të armalë,
gjithme nga një bebe në krah. Patjetër. Po, gjithsesi unë dua t'ju marr një koment edhe ju lidhur me atë që ja përmenda edhe krenarit. Kalova nga zoti Ilja Sani te Ramusha Radina dhe tek Bebushi në krah, po ditë e rëndësishme për Shqipërinë apo e vonuar? Ti e di ku të referohem, më çelës kapitullit të parë. Qartë, qartë, Shqipëria do duhet ta kishte arritë te kjo pikë shumë kohë më përpara. Por kemi patur ato ecjet, ngecjet tona. Kujtohet njëherë, po të shikosh statistikat e Shqipërisë, e trurinë e Shqipërisë, sidomos proceset ekonomike, dhe më privatizimet, elementet e tjera, dhe më daljen nga strukturat socialiste të kohës, atërë mbas rënjes komunizmit Shqipëri, Shqipëria ka qenë në fakt deri nga 96, ka qenë nga vendet me truri më të shpejt. Ka qenë dhe rritë me rritjen më të madhe ekonomike, ka qenë një vit që patë më rritë deri këtë 13% rritje ekonomike. Dhe thënë, si të Shqipëria ishte njësër mirë në i farë mënyre, patëm gjithë të problemet që patëm, 97, pastaj problemet tipike të tranzicionit, edhe mbi gjitha, pastaj një lloj gjendje amullie ku kemi gjithë të, le themi të pak në dekadën e fundit ose edhe pak më tepër, Shqipëria nuk e ka humbur atë, ndoshta dhe vetë aspekti integrimit, elementi e integrimit e ka humbur atë sharmin e vetë. Qofse më përpara shqiptarët me ideja integrimit ushtronte një presion të madh mbi politikën shqiptare, çdo lloj hapi që bëhen. Pastaj u bë një gjë normale joja. Ishte e rëndësishme. Joja u bë gjë normale, po për më tepër edhe u krijua përshtypja që është një proces që gjithsesi një është shumë i gjatë, dhe kush e di kur vjen, dhe dy edhe nuk kanë një lloj rëndësie të madhe. Sepse momenti që Shqipëria është në NATO dhe përveç kësaj edhe vizat i kemi të liberalizuar prej tashmë shumë vitesh, ka bërë në fakt që ky elementi i integrimit e ka humbur pak atë tërheqjen e vet, joshjen e vet. Kështu që nuk ka më për njerëzit të njëjtën vlerë, patjetër që ka vlerë shumë të madhe, por këtë vlerë nuk e ka simbolike. Gjithto ky ligjërimi folklorik që kemi në jo bashkimin me familjen evropiane të tjerë ka një lloj. Mirë, këto pastaj janë. Këto nuk i ngjisin shqiptarëve. Se dashuria që foli Rama te fjala e tij, po a këto nuk janë gjëra që hanë. Jemi në kushte që të vëmë afate 2030-ën, Gjova Rama shumë shpesh do t'ja sani e tha po ashtu. Afatet vendosen gjithmonë sepse pa e ditur se ku do shkosh, ti s'ke se si të ecësh. Por afatet nuk janë realisht gjithmonë në dorën tonë. Ne caktojmë afate, ndoshta dhe partnerët evropian caktojnë afate. Janë afate që të ndihmojnë që ti të ecësh deri në etapën e ardhshme. Por jo domosdoshmërisht janë afate që do t'i përmbushësh. Kujtohet para, ne themi një 15 vjetësh ose ndoshta edhe pak më tepër, 17 vjetësh, në Kosovë krijohet një forum me intelektual vendas shumë interesant dhe forumi quhej forumi 2015, sepse mendoj që do të kënë qenë vitet këtë 2003, diçka e tjilë, kryohet këtë forum dhe quaj 2015 me idejnë që në 2015 në parashikoj paka shumë që Kosova kishtë përmbushu këto etapat e integrimit. Të shi imaginoni neve sa që shëllake në duke sot. Zotë Radina i tha, ne duke si kur ishim më përpara, tha po tani Shqipëria sot qeli kapitullin e parë. Tani Shqipëria ka qenë historikisht për para Kosovës, për arsye jo për munges me rritave të Kosovës, po për arsye të tjera. Po duat them, shikoni si ka shku procesin në 2002-2003, njerëzit kur flisnin për integrimin e Kosovës në BE 2015, një duke pse realisht kaq kohë do marri ky proces. Domethënë, unë mbaj mend në 2018. 2015-a po ashtu një goditje e madhe joja e radhës. 2018-ën kujtoi Ramën që DC u desht kishte edhe përballje me opozitën që pse na than jo dhe i kërkonin llogari Ramës, nuk di nëse e kujtoi qartë. Po, ishte periudha për le të themi për Fierin atëherë, nëse mbani mend për zgjedhjet. Këtu kemi të bëjmë një problem. Aplikimi u bën në 2009. Statusi u mor në 2015. Konferenca e parë ndërqeveritare u bën në 2022 dhe kjo është klasteri i parë praktik i negocimit. Këtu është duhet vlerësuar që në rastin konkret zbatimi është shumë selbësor dhe përcaktues, çdo vonesë apo humbje e fazës pastaj na shkakton një vonesë tjetër me pasoja. Shqipëria është e interesuar për këtë proces ndryshe nga vendet e tjera dhe për një arsye që ne thamë, arsyen gjeopolitike. Ne jemi të përcaktuar për të qenë pjesë e Evropës dhe kjo nuk është një dëshirë thjesht populiste. Është një qasje për të futur dhe për të rikthyer në familjen e dikush. Por sot ne shikojmë që diplomacia nuk ka popull, tha.
në, po themi në Balkan, dhe jo vetëm që ta doje Europën ka i shumë sa ne. Është një vërtet, ke nuk kemi ku shkojmë ne. Po s'kemi ku shkojmë. Aleancat tona historikisht, aleancat tona dhe interesat tona kanë qenë në perëndim. Po ta shikon dhe fjalimi që mbajti Rama, është një nga qasjet diplomatike me inteligente që, ose më sakte e paracaktuar, se nuk përja njof vetëm o tributin e ti, po këtë që duhet a themi, që praktikisht ne s'kemi ku shkojmë, në lindjen e kemi provuar lindjen, mbetëm në atë kamp të dikurshëm dhe në soli pasojat të mëdha, në qasjen tjetër me briksin e me këto nuk janë pjesë e formule son dhe të interesit tonë komtar, ne kemi një adresim të paracaktuar më herët, para se të janë që të ishin qeverisit e sotëm, që është Amerika dhe Europa. Si do që të vinë, ne kemi pjesën orientuese të... Suksesi apo jo? Suksesi tani mbetet për të parë pas kësaj. Është një sukses, por pas pikërisht. Sepse në qëse ti shkon deri në një farë maset të destinacionit dhe nuk mbrin destinacion, që vler ka? 2030 apo e fundet që ju pyes për para se të ndajemi bashkë. Kur shqiptarët bie në dashuri, nuk i ndalë do të askush. Rama, tre herë jemi pushtruar, por nuk ka të ardhme tjetër për ne. Shë ajo që therë, Mark. Ska asë një alternativë, është pro perëndimore. Ska alternativë se është vetë opinioni publik, janë vetë njerëzi që nuk shojnë alternativë. Ama, nuk e kurseu të kujton të tre herë pushtrimin, që i është bërë. Se dhe me qëllim. Se nuk është e pushtrimi, nuk e di pse shikohet si pushtrim kjo. Ka, dhe me qeverit perëndimore, se ka jo dhe po teknike, ka jo dhe po që janë politike. Teknikët janë kur ti merë dhe plëtson kërkesat, legislacioni, aki kominotere, tjere, tjere, gjitha këtë gjërat. Politika është atere kur opinioni publik i vendeve për katëse, është e pranon një farë mënyre që Shqipëria, ose vetëm të tjera, po Shqipëria në rastin konkret, mund të integrohet ose jo. Kjo joja, ose dhe poja politika, shumë e rëndësishme si sa pjesa tjetër. Dhe këte nuk e regulon do të thjesht duke plëtsu formular. Kjo duhet regullu atere kur ti e regullon imajin e vendit, atere kur vendi konsiderohet vend normal, kur sundimi ligjit konsiderohet normal, respektimi pronës, gjitha elementet e korupcion, luftan dhe korupcionit e tjere tjere. Korupcionit nuk luftohet me letra. Dhe ti thuaj, sa të dush, unë kam bëgte ligje, kam dërtu ka që institucione në parim, sa më shumë ligje dhe institucione ke kundur korupcionit, aq me i korruptuar është një vend, statistikisht, dhe qëfar ndodh, ti mundi bërë qita këtë gjëra, po nuk ke arritur do të atepon politike. Lufta kundër korupcionit, drejtësia e re, reforma në drejtësi, ishin pikat ku Zotja Asani, por edhe kushdo për cilin kam komunikuar sot lidhur me çështjen, thonë se janë pikat tona më delikate, edhe duhet ndoshta në këtë të parashtrohet më tepër, po themi, nga ana e gjithëve. Faleminderit shumë. Zotë Qipa, Ermal, shumë faleminderit. Mirë, shumë shkurt një hapësirë publicitare, këthemi për sëri bashkë.